Nga kjo e premte ka nisur zbatimi orarit të ri të transportit publik në linjën Shkodër-Shirok-Zogaj. Frekuenca autobusëve është shtuar ndjeshëm duke krijuar më shumë mundësi lëvizjeje gjatë gjithë ditës për banorët e zonës, por edhe për vizitorët e shumë që frekuentojnë Shirokën dhe Zogajin. Kemi bërë një ndryshim nga 2 frekuenca duke rritur numrin në 5, me një orar shërbimi i cili fillon nga ora 7:30 dhe vazhdon deri në orën 19:30, që është dhe nisja e fundit nga Hotel Rozafa me drejtim për në Zogë dhe pastaj kthimin mbrapsht. E gjithë kjo iniciativë u bë për të qenë më pranë me qytetarët, gjithashtu dhe me bizneset që janë rreth rrotull, vjen si kuadër i një vazhdimi të investimeve të këtyre 2 lagjeve. Ndryshimi nuk do të jetë vetëm sezonal, shërbimi i transportit publik drejt Shirokës dhe Zogajt do të vijojë edhe gjatë muajve të dimrit me oraret e përshtatura sipas sezonit. Ne si sektor transportit, në drejtimin e Bashkisë Shkodër kemi vendosur 2 fasho kohore, duke filluar nga data 15 qershor deri me datën 15 shtator janë oraret respektive që janë treguara në tabelë, ndërkohë që nga data 15 shtator deri me datën 14 qershor të vitit pasardhës kemi një ridimensionim të orareve, por jo ndryshim të frekuencave. Pra, orari i shërbimit fillon në orën 6 të mëngjesit dhe zgjatet deri në orën 15:30, që është dhe xhiroja e fundit e cila niset nga Hotel Rozafa për në Zogaj dhe rikthehet mbrapsht te Hotel Rozafa. Me orarin e ri dhe shtimin e frekuencës së shërbimit urban, synohet një lidhje më e mirë e Shirokës dhe Zogajt me qytetin e Shkodrës dhe një shërbim publik më funksional gjatë gjithë vitit.